Një krim në familje ka trunditur fshatin në fshat të bashkisë së Vau të Dejës. 50-vjeçari Niko Hila ka qëlluar për vdekje me Kalashnikov, ish bashkëshorten e ti 40-vjeçare Gjuliana Topalli. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 16:45 minuta të së dielës në hyrjen e banesës së Gjuliana Topallit, ku ishte i pranishëm edhe baba i saj dhe vajza 4-vjeçare. I ndodhur në gjendje të rënduar psikologjike, 50-vjeçari ka qëlluar veten e ti me plum në gojë, duke mbetur i plagosur rënd. Me njëherë Niko Hila është dërguar në spitalin rajonal të Shkodrës dhe pasi ka marrë ndihmën e parë, është dërguar në spitalin e traumës për mjekim më të specializuar. Policia ka bërë ndalimin autorit në kushtet spitalore. Sipas burimeve, çifti kishte një vi që ishte divorcuar dhe pas ditën e së dielës debati mes tyre ka degraduar në përdorimin e armës, duke marrë jetën 40-vjeçares Gjuliana Topalli.